Po, në fakt, argumentet e numruara nga avokatët ishin shumë racionale dhe profesionale. Njëri prej tyre madje përdori një fjali shumë të sakt. Tha nuk do të lejojmë që të zhvillohet një gjyq i padrejt. Dhe me të drejt, në qoftë se prokuroria ka patur kohë me vite të tëra të mbledh material, të përgatis materialet, tash ajo pretendon me ja ofru palës mbrojtëse vetëm 2-3 muaj. Nuk tha ma dja 3 muaj, po 2-3 muaj, që të ketë mundësi, me siguri fjala është për nëse jo për 10.000 faqe, atëherë sigurisht për 1.000 faqe material që duhet me i studiu. Dhe në të njëjtën kohë mbrojtësit do të kenë nevoj me ardhë në vendin e ngjarjes, me kontaktu njerëz. Praktikisht kërkesa e prokurorit është absolutisht për te iracionales dhe mendoj që mënyra se si reagoj gjyqtari ishte e qartë që ai e kuptoj mesazhin e mbrojtësve dhe përshtypja ime është që gjyqtari do ta ketë në konsiderat kërkesën e mbrojtësve dhe nuk do të lejoj që të jetë kohë kaq e shkurtër siç pretendon organi akuzës po. Mendoj që dhe pa asnjë dilemë 2-3 muaj jo që zvien shprehje, por me të drejtë mbrojtja kërkon që fillimi i gjyqit të zgjasë paktën 18 muaj, pra të ketë kohë të mjaftueshme për të përgatitur, për ta mbrojtur, meqë natyra e gjyqit është shumë specifike, një rëndësie të veçantë për qytetarët e Kosovës, por edhe për të drejtën ndërkombëtare. Me që unë e di që këtu tek publiku ynë shpesh nuk është shpjegu mjaftueshmë dhe nëse më lejohet vetëm ta shpjegoj vetëm një dimension. Ne perceptojmë të dhomat e specializuara si gjyq të Kosovës. Me gjitha të, ky konstatim nuk është 100% i sakt. Republika e Kosovës, përmes ndryshimeve kushtetuese, ja ka bartë një copë sovraniteti, një institucionit pavarur jo kosovar. Dhe rrjedhimisht, a institucion pa e pyetur më Kosovën, përmes një procesi dhe procedure të parapara, vendosë se si do të procedoj. Nuk ka pamje Kosovë, nuk ka simbole Kosovë, nuk ka gjuhë ligjore, të Republikës Kosovës, dhe pra është e diskutueshme kjo ideja që kjo është gjyq yni, nuk është gjyq i Kosovës. Kosova e ka bartë këtë kompetencë në një institucion tjetër, dhe ky gjyq nuk është duke u sjell si gjyq i Kosovës, por është duke u sjell si gjyq ndërkombëtar që po e trajton një grup të njerëzve për pretendimet e prokurorisë praktikisht se kanë krye krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Pra, dua vetëm ta shtroj si tezë që ta kemi në vëmendje që nuk është vetëm gjyq i Kosovës. Kosova ka marrë vendim, por tash i ka tejkaluar ingerencat e Kosovës, për fat keq.